Në aeroportin e Kuksit nuk po kryen më fluturime. Këtë mund ta konfirmosh qartësisht nga faqja internetit e vetë këtij aeroporti. Ku nisjet dhe mbërritjet rezultojnë pas një fluturim si në ditën aktuale edhe për të nesërmen. Kjo është një situatë ekstremisht e ndryshme në raport me aeroportin e Tiranës, ku si efekti i turizmit frekuenca e fluturimeve ka qenë tepër e lartë. Teksa ende e interesi turistik për vendin mbetet i lartë, mungesa e fluturimeve nga Kuksi tregon se përpara paraqitet sfida e tërheqjes së operatorëve drejt këtij aeroporti, ku më herët kryenin fluturime Air Albania dhe Wizz Air. Koncesioni për aeroportin e Kuksit, ashtu si që ishte paralajmëruar më herët, duke se nuk po rezulton shumë fizibël. I dhëm për një afat 35 vjeçar, ky koncesion ka shënuar në vitin 2022 një humbje 159 milion lek, ose rreth 1.5 milion euro. Kjo humbje u rrit me 1.5 herë në raport me humbjen e shënuar në vitin 2021, sipas të dhënave nga bilanci të raportuara nga kompania në qendrën kombëtare të biznesit. Deri në dhjetor 2022 në aeroportin raportoheshin 77 persona të punësuar, një staf me rritje në raport me fundin e vitit 2021, ku raportoheshin 69. Vlera e mbetur e koncesionit më 31 dhjetor 2022 është 1.73 miliard lek, me rritje në raport me 2021-in, ku raportohej 1.51 miliard lek. Në fund të këtij viti, në vend pritet që të vijë një tjetër operator low cost, por prania e tij është konfirmuar për Tiranën, nga ku do të operojë në disa destinacione.